Po shkon drejt përfundimit investimi i Bashkisë Maliqit për kopshtin e qytetit. Aktualisht janë duke u vendosur pajisjet ngrohtëse, si dhe është duke u punuar për shtrimin me pllakat ambienteve, apo edhe parketin, si dhe vendosjen e hidrosanitareve. Kryebashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu, ka qenë në objekt duke inspektuar punimet, ndërsa tha se ky do të jetë një nga kopshtet më të mira në të gjithë qarkun e Korçës, për shkak të standardeve të larta që do të ofrojë për rreth 120 fëmijë që do e frekuentojnë. Po jemi në fazën finale, në fakt, po vendosim pajisjet, pasi ky do jetë kopësht me gjitha standardet besoj, dojtë me ngroje qëndrore, me këndlojrash, me parket në të gjitha dhomat, me pajisjet e domosdoshme. Besojmë që dojtë një nga kopshtet më të mirat, pak të një qarkun e Korçës, po punohet në shtrimin e plakave, të parketit, tualeteve. Sot në këtë moment po shikojmë ngrojen qëndrore, që dojtë ngroje me qiller. Themi se brënda 2-3 javësh, ne do t'je kemi të përfunduar të gjithë aspektin ndërtimor të kopshtit qytetit. Po flasim për rreth 120 fëmijë, me premisa dhe për rritje, të shpresojmë që ata t'jen të kënaqen me këtë investim të Bashkisë Maliqit. Pritet që këtë vit të ri shkollor, kopshti i ri i qytetit Maliqit jetë gati për fëmijët me të gjitha pajisjet e duhura dhe standardet për zhvillimin normal të procesit edukativ dhe mësimor.